halli i atyreve të cilët e nuk japin zekat. Ata cilët kanë pasuri dhe nuk e japin zekat. Allahu Azza wa Jall kur e krijoi xhenetin, i tha xhenetit të kellemi, fol. Xheneti foli dhe tha, e recitoi ajetet surës Mu'minun, ku thot Allahu, a'udhu billahi minash rajim, qad aflaha al-mu'minun, kanë shpëtuar mu'minat, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ata të cilët kur falin namaz falin me khushu, me koncentrim, me frikë respekt. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, dhe ata të cilët largohen prej të kotës. Walladhina hum liz-zakati fa'ilun, dhe ata të cilët e japin zekatin. Atëher, pasi që i tha këto ajete xheneti, Allahu tha: "Fa'izzati wa jalali." Pasha kanë rinë time, la ju gja u izu ke fike lë bëkhil, nuk ka mundësi kopraci me hitë ti. Kopraci nuk ka mundësi me hitë ti, ajë cili nuk jep zëqat dhe ajë cili nuk jep sadaka muslimanve. Dënimi i ati që nuk jep zëqatin është di loje në ditën e gjykimit. Loj parë është një gjarpër i zi me disa flokë dhe me di pika në ball, do t'i sillet për rreth atij që se ka dhënë zekatin, rreth qafës e tij, dhe me do ta hap domethën gojën e tij, do t'i qëndron përpara fytyrës dhe kështu do ta kafshon tek fytyra. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e vërtetë që e thon Imam al-Bukhari prej Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, thot: "Men ataahu Allahu malan falam yuaddi zakatahu." Kujt Allahu i jep pasuri dhe ai nuk e jep zekatin, thot Allahu Azza wa Jall do t'ja çojë një gjarpër, pra mallin e vet, zekatin e vet që s'e ka dhënë, pasurinë e vet që s'e ka dhënë, do t'ja shndron në gjarpër. Dhe do t'i sillet rreth qafës së tij dhe do t'i thot: "Ana maluke, ana kanzuke." Un jam pasuria jote, un thot jam thesari yt. Unë jam grumbullimi i pasurisë që ti e ke grumbullu në jetën e dunjos. Pas e për nga me sam e lezoj ajetin: "Wala jahseben në ledhine jeb khaluna bima ata o mullahu min fadli, huve khajra lom ber huve shër lom." Thot, mos me ndojnë ata të cilët mledhi pasurisë dhe nuk e jopin zekatin, mos me ndojnë se ajo është khajr për ata, bel huve shër lom, por ajo është shër për ta. Se u tohu akune ma bekhi lubija me lëkijame, do të dënohen ma atë pasurin e tyre, të cilën se kanë dhonë zekatin, me pasurin e tyre do të dënohen në ditën e gjykimit. Ndërsa lloji i ditë i dënimit i atyreve që nuk japin zekatin, ari dhe argjendi që se kanë dhonë, do të ndezët në zjarë, do të skuqet, dhe pastaj ma atë zjarë do t'ju damkosën balat e tyre dhe anët e tyre dhe shpinat e tyre. Allahu thotë Kur'an: "Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wa la yunfiquna fi sabilillah." Ata cilët t'u bëjnë pasuri, ari dhe argjend, dhe nuk e japin fi sabilillah. "Fabashshirhum bi'adhabin alim." Ata përgëzoj me një dënim të hidhur. "Yawma yuhma 'alayha fi nar jahannam." Në atë ditë sot kur ari dhe argjendi do të nxehet në zjarmin e xhenemit. "Fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa dhuhurum." Dhe pastaj thot do të digjet ballat e tyre dhe shpinat e tyre dhe, dhe më thonë, anët e tyre.
وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Thot kjo është pasuria juve që ju e keni tubu në dënja. Pra shijoni dënimin e pasurisë tuaj që ju e keni grumbullu, me pasurinë tuaj do të dënoni në zjarr të xhenemit. Allahu na ruaj dhe ruaj muslimanët.